Në ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Deklarata e fortë e fizikantit ju tregoi vrasësin më të madh në botë. Shkencëtari i njohur botërisht, Stephen Hawking, ka bërë një varg paralajmërimesh në lidhje me ata që janë cilësuar si vrasësi më të mëdhenj në botë. Në një video të publikuar së fundmi në rrjetet sociale, Hawking thotë se vrasësi kryesor në botë është obeziteti. Ky i fundit është një nga betejat më serioze me të cilat njerëzimi është përballur ndonjëherë. Shkencëtari e vë theksin te aktiviteti fizik dhe këshillon se të rriturit duhet të kryejnë të paktën 30 minuta aktivitet fizik dhe fëmijët deri në 60 minuta. Ndër të tjera ai shton: "E shikoj botën si një të tërë dhe jam këtu për të adresuar se cilat janë problemet më shqetësuese me shëndetin në shekullin e 21. Sot shumë njerëz vuajnë nga komplikimet që lidhen me obezitetin. Ne ham shumë dhe lëvizim pak. Fatmirësisht, zgjidhja është e thjeshtë: më shumë aktivitet fizik dhe një ndryshim në dietën ushqimore. Nuk kërkon ndonjë shpikje të madhe", thot ai. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.